From the center of Tirana to listeners across Albania and the world, The Morning Show with Blendi and the team, each morning from 7 till 10 on Radio Club FM 100.4. Është 9:16 minuta në këto momente në klubin e mëqyesit. Mirëmëngjesi që të gjithë, mirë se keni ardhur. Unë jam Blendi këtu bashkë me Jerin, Antinin, Olden edhe Lorin. Mirëmëngjesi. Plasim pak, sot kemi një të ftuar në studio, ai quhet Angelos Shkurti. Mirëmëngjesi Angelos. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes që të kam këtu dhe ti vjen nga Instituti Austriak i Ekselencës. E para, ku ndodhet Instituti Austriak i Ekselencës? Instituti Austriak i Ekselencës, zyrat qendrore i kemi këtu tek rruga e Dibrës, ndërkohë që qendra jonë e gjuhës është tek Sheshi Wilson. Tek Sheshi Wilson. Okej, okay. Janë të dyja si thua vende qendrore në Tiranë, pëlqen Sheshi Wilson, se e kam pranë nga shtëpia. Po duhet të më tregosh pak Angelo se çfarë bën ky Institut Austriak i Ekselencës, cila është historia e tij, shumë shkurt, edhe për çfarë shërben. Instituti Austriak i Ekselencës shërben si një tend ose si një çadër në të cilën neve ofrojmë disa shërbime të diversifikuara, pra në fushën e trajnimeve dhe kualifikimeve. Më parë ka qenë i njohur në emrin Vifi Albania, ku neve ofronim shërbime në trajnime soft skills dhe në fushën e teknike, por duke qenë se kemi shtuar tashmë shërbimet tona dhe me certifikatën e gjuhës austriake, ishte vetëm e drejtë ndaj gjithë klientëve tan që ne të vinim me një emër të ri dhe ku ne të tregonim që duam të jemi për ekselencën, duam që ne të luftojmë për këtë gjë dhe të arrijmë sa më shumë ekselencë. Shumë mirë, domethënë tek po ju i mbani ende shërbimet soft skills. Patjetër, patjetër. Se unë di kemi pasur njerëz nga Vifi Albanian që i certifikonte për shembull disa djem shumë talentuar në fushën e saldimit. Saldimit. Po, që është saldim, po flasim për saldimin e standardit evropian. Eksakt. Po, ne ato trajnime vazhdojmë, por ne kemi thjesht zgjeruar fushën tonë të shërbimeve. Shumë mirë. Po tani po flasim pak për gjuhën gjermane, për një certifikat të gjermanishtes apo gjuhës austriake nëse duam, është e njëjta gjë. Që quhet ky kualifikim quhet OSD, pra shkurtimi është OSD. Çfarë do të thotë kjo? OSD është Österreichische Sprachdiplom Deutsch, pra është diploma austriake i gjuhës gjermane. OSD-ja është pjesë e shoqatës testuesve gjuhësor në Europë dhe është gjithashtu fituesi çmimit vula europiane e cilësisë. Në Shqipëri ne kemi sjell në majin e vitit 2015, pra kemi të drejtën ekskluzive të kësaj certifikate. Pra OSD-n, këtë certifikatën OSD ofroni vetëm ju. Prej majit të Exact. Mm-hmm. Po, në Shqipëri dhe neve dhe kjo certifikat vërtet në Shqipëri ka ardhur si diçka e re, por në Austri është prej shumë vitesh e tila operon dhe ata kanë një cilësi dhe përderisa kanë fituar dhe çmimin vula e cilësisë në Austri, është ka treguar dhe është që janë vërtet cilësor në produktin dhe në ofrimin. Tani që ta sqarojmë për ata që na dëgjojnë dhe që mund të jenë të interesuar për këtë, për çfarë vlen ose do, nëse për shembull unë flas që unë se merja dot edhe sikur të doja, se nuk flas gjermanisht, por nëse unë do të flisja gjermanisht shkëlqyshëm, po e zëm, japim një skenar. Por nuk kam OSD-n. Ç'më duhet mua OSD-ja? Atëherë diploma OSD është një certifikatë e njohur ndërkombëtarisht dhe në të treja vendet gjermanisht folëse, pra në Austri, Zvicër dhe Gjermani. Është e njohur dhe ju certifikon njohurit tuaj mbi gjuhën gjermane. Këto mund t'i duhen për në tregun tuaj të punës, mund t'i duhen për universitete apo institucione arsimore dhe mund t'i duhet edhe për procedura zyrtare si marrja e shtetësisë, vizës apo leje qëndrimi apo të tjera si këto. Është pak më shumë siç janë edhe për gjuhën angleze ka disa. Pra është certifikim i njohjes, jo kurs i gjuhës, është certifikim i njohjes së gjuhës. Afatëre instituti jon ofron edhe kurset e gjuhës gjermane edhe certifikatën OSD. Kurset e gjuhës gjermane janë për të gjitha nivelet, siç është edhe vetë certifikimi, pra nga A1 deri në C2, dhe ndërsa kurset janë një pjesë tjetër e asaj që neve ofrojmë, pra për çdo që do të mësoj gjermanisht, mund të vinë të marrë një kurs dhe pastaj të certifikohen. Si është kjo? Më trego pak, a keni një adresë në internet? Po, instituti jon është në faqen e webit aie.al. aie.al. Sepse emri ka në anglisht që është Austrian Institute of Excellence. Si shohim gjithë zanore, AIE, shkëlqyshëm. Pra edhe kurset ku bëhen? Kurset bëhen tek Sheshi Wilson, tek adresa tek Sheshi Wilson. Pra nëse Jeri t'ia shkrep, se e di që Jeri ka një mendje. Kemi dashuri të veçantë për gjermanishtën. Jeri mund të vi për shkakun dhe të filloj
Kurse në çfarë do niveli? Në çfarë do niveli? Mm-hmm. Në ajo çfarë ne ofrojmë pjesëmarrësve tanë për kurse është që ata mund të marrin një testim online, të cilin ne u ofrojmë falas, mm-hmm. për të vlerësuar se ku janë me gjermanishtën dhe pastaj mund të shikojnë dhe të thonë që jam në X nivel, atëherë dua të bëj kurs për të rritur në në këtë nivel ose për të kaluar në një nivel tjetër nëse ne ndjejmë veten mjaft konfident. E kuptoj. Domethënë por i merrni edhe fillestar. Po, edhe fillestari që është tek anjishi. Okej, okay, shkëlqyshëm. Edhe testimi i njëjt bëhet, pra fillohet edhe tek fillestari fare që është anjishi. Mm-hmm. Mm-hmm. Tregom pak për këtë procesin e regjistrimit edhe të zhvillimit të testit. Ta zëm tani që nuk kemi në fillestar, por kemi një orë. Kemi arritur të... në certifikim. Po, okay. Edhe duam të certifikohemi, si regjistrohemi për të certifikuar se kjo, me sa kuptoj unë, vlerën e ka zëmos atje kur ti duhet provosh për një punëdhënës potencial, exact. Për një institucion arsimor ku ti dëshiron exact. Që të hysh, mm-hmm. Që shiko, se unë, se kjo nuk bëhet me, hajde flasim gjermanisht në telefon, dhe po, ta tregoj unë sa mirë flasim, por duhet kesh ose dënë, përshuaj, si regjistor. Kesh certifikatën që të vërtetosh që, yeah. Atëre ndodhë në mënyrë të tilë, neve fillohen regjistrime, duhen bërë të pakton 4 javë para, pra kur të bëhet data aprovimit, mm-hmm. Bëhen regjistrimet dhe gjatë kësaj periudhe ne ju ofrojmë të gjithë pjesëmarrësve që do jenë në certifikim, në ju ofrojmë një kurs të shkurtër para përgatitor. Për testin. Për testin, mm-hmm. Pra nuk është kurs gjermanishte, është thjesht kurs që pjesëmarrësit që do jenë në testim të ndihen rehat, të ndihen konfident me testin, pra çfarë pyetjesh do jenë, cila është kohëzgjatja, mm-hmm. cili është tipi i pyetjes. Dhe pastaj duhet kjo periudhë kohore për faktin sepse gjithashtu pyetjet përgatiten në Austri. Mm-hmm. Neve datat i kemi të janë të publikuara, ato okay. janë në faqen tonë të webit, janë të gjitha. AIE.al, ato janë të gjitha të listuara në faqen tonë të webit dhe të gjithë mund të zgjedhin se në cilën datë dëshirojnë të marrin një certifikim. Sa shpesh gjatë vitit ndodhin këto testet? Ndodhin në baza me një largësi prej rreth një muaj ose një muaj gjysmë nga njëra tjetra mund të them, ose do unë kemi, nuk jam, po themi një 10 po në vit nëse neve tashmë në prill kemi datën e radhës, mm-hmm. për regjistrimin për cilën jam mbyllur dhe pastaj kemi në maj, pra ndodh në hapa të shpesht. Shumë mirë. Angelos, nëse mund të bësh një rezume të shkurtër e të përmbledhse të përfitimeve që njerëzit kanë nga marrja e certifikatës OSD-s. Atëherë certifikata OSD është ose thuaje, të lutem thuaje pak gjermanisht. Është rrashë se spra diplom Deutsch. Është shumë e rëndësishme për çdo që dëshiron si çam, pra që të jetojë në Austri apo në Gjermani dhe apo në Zvicër, është e njohur ndërkombëtarisht dhe neve në Shqipëri kemi ardhur me tarifa konkurruese në treg, mm-hmm. dhe është shumë e rëndësishme sepse nuk mundet që thjesht të thuash di gjermanisht edhe jam në rregull. Pra mm-hmm. ka disa procedura të cilat kërkohen. Dhe unë po. Pra është një procedurë e cila janë procedurat dhe kërkesat të cilat janë të kërkuara nga ambasadat që të pranohen për të futur në këto shtete. Okay, hap si thua, hap shtigje, punësimi, arsimimi, ndërveprimi me. Po, edhe neve kemi të janë të gjitha llojet e niveleve, pra që nga anjishi deri në C2, të cilat mund të certifikohen, dhe për fëmijë gjithashtu për moshat 9 deri në 12 vjet, që janë nivele dhe janë module të caktuara provimi që bëhen vetëm për ata, mm-hmm. nuk janë të njëjtë. Ju keni për shembull student apo njerëz që vinë certifikohen të gjitha moshave, bie? Po. Nuk ka një limit moshave, qoftë mund të themi në bazë statistikore, më shumë kemi të rinj të cilët vinë, mm-hmm. për arsye sepse duan shkollim. Por që pa tjetër është e hapur në të gjitha moshat dhe në të gjitha nivellet gjuhësore. Më vjen shumë mirë për këtë. Që i bie që A1-shit jetë më baziku dhe C2-shit jetë më i avancuar. Në nivellet më të larta të avancuara të gjuhës. Madje është më akademik unë, le të themi. Është qartë. Kështu që je tek gëtja pastaj. Lezon Fausti kështu. Shkëlqyshëm Angelos, unë dua të të falenderoj. Faleminderit. Ja ku morën të vesh miqdashu, shpresojmë ti ka vlerë është informacioni dobishëm nëse doni që të merrni certifikatën austriake të gjuhës gjermane. E thënë shkurt OSD, kjo jepet tek Instituti Austriak i Ekselencës, online e gjenin tek AIE.al. Në këtë mënyrë edhe mund të orientohen ati, keni edhe datat e testimeve. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit juve. Faleminderit. Shkojmë tek muzika tani, kthehemi prap, është Be The One nga Dua Lipa, kënga e radhës, është 9:25 minuta, mirëmëngjes.